780 raste të reja me infektim me 23 mars, 100 dit ma vonë me një korrik, ram në 9 sosh, ndërkaq prej 17 vdekjeve në asë një të tijel. Në këto 100 dit ka ndodhë diçka, që të mos ndodhin aqë shumë infektime dhe asë një vdekje. Por diçka ndodhi edhe brenda rreth 40 ditëve pas kësaj deklarate kur nga 9 u bën më tepër se 2000 raste pozitive. E nga 0, numri i të vdekurve nga COVID-19 shkoi deri në 36 në ditë. 30 vetëm këtë premte. Vetë se ndryshe nga rritja që aso kohë u radhët në sukseset kryesore të qeverisë Kurti 2 në 100 ditëshin e qeverisjes tash në një farforme, përgjithsia për rekordet e zeza B&B ekspertet shëndetësor. Po të merë një masa ekstremet kofizimit kur numrat ishin te e të ullit, dhe të ishte mbi e te reagim. Edhe atëherë, edhe sot, ne kemi vepruar në përputhje me rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës. Në këtë adresim të ri, Kryeministri Kurti tha se profesionistët kishin parashikuar një val të variantit Delta, por jo kaq shpejt. Megjithatë, zotohet se qeveria do të marrë të gjitha përgjegjësitë e do të jetë në krye të detyrës. Në këtë fundit tha se është edhe tash kur vaksinimi po shkon mirë. Sot është dita kur numri dozave të administruara të vaksinës arrin shifrën prej 1 milion. Gjatë së premtes u raportuan edhe 685 raste të reja pozitive me COVID. Por, kreu i qeverisë bëri me dije se rastet aktive janë zvogluar në 25%. Pozitiviteti i rasteve është 6.28% më pak. Ndërkaq, sipas tij, ka rënë edhe numri i pacientëve në spitale.